Misorja me Estoninë është ndeshja ku trajneri Rea duhet marrë konfirmime, veçanërisht nga futbolistët e së ardhmes, ata që kanë patur pak mundësi të luajnë me fanelën kuqezi dhe për rjedhoj do të duhet të fitojnë eksperiencë si për ndeshjet ndërkombëtare, ashtu edhe në lojën me pjesën tjetër të skuadrës. Ajo çka deri tani kanë bërë në seancat stërvitore duhet vihet në jetë në një ndeshje që edhe pse ka emrin miqësore, për tekniku Rea nuk konsiderohet si e tillë. Formacioni titullar i ndërtuar prej tij është i përbërë nga lojtarë të eksperiencës si shtylla kryesore e skuadrës dhe pikërisht të rinj. Në port mund të shohim si Selmanin ashtu edhe Kastratin, ndoshta secili nga një pjesë loje. Në mbrojtje Hysaj, Mihaj, Veseli ose Adrian Bajrami, i cili së fundmi u pajis me nën shtetësinë shqiptare. Hoxhallari dhe Lenjani janë siguri, por mund të ketë hapësirë edhe për Haverin që vjen nga Rimini. Mes fushaj është besuar Çekiçit, Ramadanit dhe Abrashit. Ky i fundit mund të zëvendësohet nga Anis Çokaj. Ndërsa në sulm lojtarët duhet jenë të fortë dhe inteligjentë dhe për këtë arsye që nga minuta e parë do të zbresin Broja dhe Vrioni. Ndeshja do të nisë në orën 18 dhe do të transmetohet në televizionin Klan.